Fund viti është periuda më e shumë pritur për të gjithë. Festa sjellin gëzim, por magjia e tyre mbaron shpejt dhe rikthimi në normalitet pas disa ditëve pushimi nuk është e lehtë. Në shumë raste, kthimi në punë shihet si sfidë dhe shoqërohet me stres. Për sociologët, këto përjetime janë normale. Një periudhë pushimi të jep një relax të më njëhershëm. Dhe mendja fillon edhe bën një seleksionim të natyrshëm për të mund të shmangur çdo lloj stresori të mundshëm. Dhe shmangja e stresorëve për një periudhë të caktuar, dhe shmangja dhe mendërisht, po dhe shmangja fizikisht i tyre stresorëve, bën që të kalosh në një periudhë qetësie. Keni vënë rregull, thoni që sapo fillon qetësia, bie trupi. Psikologja Denada Toçe thotë se për ta kaluar sa më lehtë këtë periudhë, duhet të ndryshojmë mentaliteti dhe të fokusohemi më shumë tek e tashmja dhe puna që bëjmë. Është që njeriu do duhet të vazhdojë të bëjë mirë atë që di ta bëjë shumë mirë, dhe që di ta bëjë mirë ose shumë mirë, që e ka pasion, dhe ajo të kthen vetë në motivim. Do të thënë, nuk të duhet shumë kohë që të mund të rimarrësh veten, sepse ajo të motivon. Presioni shumë i madh për t'i thënë vetes se çfarë duhet bësh dhe rezolutat që ne vendosim në fillim të vitit janë stresor shumë të fuqishëm. Mirë është që njeriu të ngrihet me motivacionin e disa objektiveve reale. Mos mendojmë se çfarë do bëjmë përgjatë gjithë vitit, po të mendojmë se çfarë do bëjmë përgjatë një dite njëherë. Ndryshe nga stresi atyre që rikthehen në punë, të moshuarit pas periudhës së festave kanë të tjera përjetime. Ne kemi dhe fenomenin e migracionit që vijnë shumë fëmijë, niprit, mbesat vijnë nga jashtë, e mbushin shtëpinë, krijohet një dinamik sado e rrëmueshme. Fal çaste lumturie, pjesa e të qenurit bëhesh, ndjehesh që je pjesë e një familje të madhe, që ti je pjesë e këtij kontributi, e kësaj trashëgimie dhe papritur ata ikin prapë. Kështu që këtu krijohet ajo sindroma e foles bosh për prindrit, për brezin e moshës tret, kështu që kjo sjell një çik atë pjesën e deprimimit ose mërzitjes fillimisht derisa fillon sërish rutina. Psikologja këshillon gjithashtu prindrit që në këtë periudhë pushimesh t'i mbajnë fëmijët të angazhuar, që të mos ju mungojë aktiviteti që kishin në shkollë.